se ka reforma në Shqipëri. Edhe të krahasosh reformat e pretenduara me reformat e vërteta si konvencion, si koncept, është njësoj si të krahasosh 21 janarin me lagje 21 dhjetori në Tiranë. Edhe pse e them këtë në mënyrë trishtuar. Qeveria betohet për shkak se ka ndaluar duhanin në ambient publik. Por nuk ndalon dot që krimin e rëtyn në parlament. Qeveria betohet se ka ndërtuar, ka penguar ndërtimet pa leje. Por nuk ndalon dot njerëz me pushtet dhe me mandat politik të grabisin prona publike me pistolet po doni. Qeveria pretendon se ka ndërprer evazionin masiv përmes reformës së kuponit tatimor. Por nuk ndalon dot që deficitin buxhet në shtetit për vitin e që u mbyll të jetë gati 200-300 milion euro në dogana dhe në tatime. Qeveria pretendon se ka ndaluar kalimin e semaforit me të kuqe, edhe mirë ka bërë fakt. Por nuk ndalon dot një deputet me kontrabandist të magin. Qeveria pretendon se po bën shtet, por nuk ndalon dot për arsye të pakuptueshme që në flertorën zyrtare të mos botohen gati 220 akte ligjore apo nën ligjore dhe njaqinje të tendera, me pretendimin se nuk ka kohë apo nuk ka letër në disa raste. Dhe dini pse ndodh kjo? Se s'ka drejtësi. Se s'ka drejtësi. Qeveria pretendon se në hapën e punë me shumicë, dhe unë jam një nga njerëzit që e inkurajoj këtë gjë. Por më habit ajo që në bash dy ditë të fundit. Doli qeveria, doli kryeministri dhe i bërtisë shqiptarëve sepse nuk punojnë. Se ka e shumë vende pune, sa ata nuk i marin. Edhe pas kryeministrin që i thoshtë të shqiptarve, you are Johnny Gone Bigjos, në loto, duke pirë cigare, duke pirë kafe. Pa, mund të ndodhe kjo, që kryeministrin i përdasi popullit vetë se nuk punon? Ka shumë qeveri në botë që ankohen edhe qajnë edhe përpichen, edhe i bëti bilancë negativë se nuk hapin do të vende pune aisa duhet. Po qeveri e cila thotë ka më shumë vende pune se shqiptarë, apo se qytetarë, unë këtë se kam parë. E tha kryeministri, u habita, më habiti shumë, ditë të fundit, tha, në Korçë është një fabrikë që kërkon kasap, apo kasapër, por në Korçë ka më shumë juristë se kasap, edhe fabrika nuk punon do të s'po gjenë kasap. Kam një sugjerim për ata që kanë atë fabrikë, që mos shkojnë faliment, të presin miratim në ligjit për dekriminalizimin, sa ty në fuqi, jam sigurisht i bindur, që do gjenë më shumë kasap, se të shka nevojë të therin baktinat të fabrikë. Pa për shaka, për fatkesh, kjo është vërtet. Mos shkojmë në i pikë që shqiptarë që na shohin televizor, mendojmë që ne tallemi me ata. Se ne ja hedhim drejtësisë, edhe kjo është arsye që bëjmë reforma, për të ikur ligjit. Që ne akuzojmë shqiptarët se japim punë, pa ata nuk dashkan punokam. Se ne i tallim, se shqiptarët nuk janë aftësi të mësojnë. Se ne i japim punë kualifikuar, po ata janë pa kualifikuar dhe duhet të fusin në përshkolla profesionale që mësojnë se si të emigrojnë. Se as Gjermania si pranon kur janë kasap pa diplomë. Pra nuk mund të tallim se janë të varfër, se nuk punojnë dot, se s'kan punë dhe nuk marrin drejtësi. E fundit fare duhet të them që për fat keq, duke shtyr edhe sot kështu ndodhi. Reformë drejtësi, hetimin për ne, byron kombëtarët e timit, po i bindim shqiptarët, se këtu ekziston një pakt, edhe një konsensus që mos ketë hetim, edhe mos ketë ndëshkim për politikanët.